I, E, Si bëjnë kurvat, si bëjnë. I, Si rëpsime bëjnë kurvat me qitë muzikë. Na keni qa karë një që e bëni qitë muzikë, ju qifsha familjen, se e bëni kësha. Ju qifsha rëp në birë pjellit. Kara kurva TikToku. E, where you from? Where you from? Where you from, man? Stop play, no, go. Bye. Muzikë varigariste. A keni qa byllën me atë muzikë një qifsha rëp. ¿Por qué estoy escuchando aquí? Hey, bro. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba. Nasılsın? A kurv qifsha rëp. E, këtu shqipara. Do ela Kristela, e ka në herëm zonë kirit. E ke pa i gur badem, kur të kuret bjera pillit kur e me karin dem. Ta ka po zuti rriskrën. Kur vinë mirat vinë për heri. Me djalin ta t'je shisha do më nga jeta rëpt. Ja, do të me dalë në rrugë madha shoku, s'rrjet më lajf në shtëpi gjithë orës, rëpt e motrat. E bën e gallat për jashtë rëpt. Ki lloj karash. Na e ka bo zoti rriskrën. Nuk bëhet lajf në shtëpi ai gjithë kohës, rëpt. Si me qenë kërkim, si me qenë të urujt, se mos po tre kush. Shia motrën. Ja kjo, mos është kjo. Hajde bëjmë edhe lojë me ty vëlla, hajde. Hajde ta bëjmë. Të ka është ky shpredi. Ha më shoqe, ç'a bën, a je mirë? A e ashtu është afere si tjetë, aman. Ç'a bën? Ama a i ki ly mo, a i ki po mo thojt, a i ki ly mo? A gjon moj? Kush? Ti si pa e ka pas bollov herë me ty pse kishe ly atë thojt. A i ki ly mo? Kush ka bërë llafe? Ti me mua? Ti ke bërë A jo, llafe pasi me qenë mua? tjetër, kam gatrohet, kam gatrohet, kam gatrohet, kërkoj ndjes. Kam gatruar me i tjetër. Iu interneti. Kam gatruar, kam gatruar me i tjetër. Shtypeni. Ndihmon edhe sa njerëz. Jo, unë jo kështu neve bashkë s'kemi lujtë. E kam gatruar me i Faleminderit tjetër. të gjithëve. Mirë je i lirë. Mirë Zot. jam, thot mirë. Faleminderit Dunja ne o edhe çun, ty. o Luan, o Luan, a ne o Luan. Si që na. Shumë faleminderit afire, Zoti trojtë. Ka kohë që kishë shtu e moj mend që kam qenë në Francë. Po, 7 vjet ore çon. 7 vjet, a? Po, 7 vjet. O, ta je që tu, e që e në fotot, ja. I gjujtë e respekt, o vlla, mos gjujtë një trytë zoti. Jo, kështu mos i lexo komentet. Se ka një kështu njerëz pa shpirt sa dush. Mos i lexo. Ah. Jo, s'jam të lexu koment për ty, jo, do lexoj për veten time. Jo, jo, erdhën këte në folën keq për Ilirin. Ne po i themi Ilirit që mos i lexo komentet. E, zoti. Faleminderit të gjithëve, shumë faleminderit. Për 7 vjet ashtu rri me tub kështu? Po, ka dhe këtë tubun këtu afira. Ka një tub këtu. Këtu e ushqen me shirinkë. Bravo të qoftë, si i rrin kokë. Po çfarë të bëj më vlla, he? Babai të ka kështu tre fëmijëve, nuk është paket. E ta mendojmë sikur është baba jon. Po qa ka pas, qa ka pas aksident, a qa? Jo, nga tensioni i lartë ka pësu goditje. Edhe ka pësu paralizë trupore. Ka qenë punë në Greqi kur e ka goditur. Shumë faleminderit çuna goca, shumë shumë faleminderit. Zoti ua shtoftë që të gjithëve. O Aldi, Bravo, shumë faleminderit. Zoti u rujt që të gjithëve. Aldi, bravo vlla, respekte, o, o jetë gjithë, shumë faleminderit Albi, Ronaldo, shumë faleminderit gjithë. Edhe pësovi goditje, ndenjti në koma ndonjë muaj, pastaj spitalet aman o ti fire, sikur nuk e di këto sëmundjet kështu aman. Luan, respekte, vlla. Shumë faleminderit. Që çfarë të bësh hallet për njeriun janë. Po, me vërtet është. Qa të bësh, kur të bjen s'ke që bën. Atë e thoj. Ka halle dhe halle. Te, sa ti më. Po tash i bukë si jep shumë? Po jap me shirinkë dhe pak fare jap kështu nga goja. Jap e ndonjë gjë, do me thënë për të zbutur gojën, po me shirinkë më shumë. E ishe me shirinkë. E që po për zotin, të bje për isët, bjen, s'ke që po. S'ke që bën, ja. Ta këput zemrën o vlla normal ashtu, se tjeti 7 vjet në shtrim. Në unë me një 3 orë shtrit në pina. Mërzitem. Tre, o, po normal, ore. Ky ishte njeri që s'rrinte kurrë brenda, tashi po bë 7 vjet e nuk po shkon dritën e diellit. Dele ndonjëherë kështu beharit të që nxjerr, po e kam me shpinë keq që kam kat pesë. Se jemi dhe me qira dreqit haj. A ne pra të përshëndes të rujt zoti, respekte. Të rujt zoti, çuna ju rujt zoti, shumë shumë faleminderit, zoti ua shtoftë që... A, ta bona fullore, hym në herë tjetër kismet. Shumë faleminderit, Fire, zoti të rujt edhe ty. Respekt, kalofsh Bashkë bukur, hajde, të rujt Shumë zoti. faleminderit, ja kalofsh shumë. Paç. Qa s'kena unë e modër shoku. Qa të bëjnë i shkreti tek pullë shoku. Vetëm unë i fustan unë e modër, asë njëse qa bythën për ta. Të që kanë audiencë, thëmë. Se këtë me e fut me 100 vetë në live, ashtu, 100 vetë qëllojnë këtë fukarej. Si një mëjnë të rëpqimat e tjerë. Lori zotë dhe ju, respekte. Po hik me të qifsha, rëp na kanë qa ka i qëta, rëp t'ja u qifsha motër na qu lajfin. Na kanë rrojt kari, ju qifsha rëp. Me ju do merë mu në pidha motre, rëp kari. Të kanë të një mu shqiptarët e tonë, do merë me këta që dalim Siria ne. Keq e mirë tash i vari karin që që të audiencë për i shqiptarëve kena. Pse të fusa rapën, plasi kari ka rapt. Për jam mër djel për së ju qift kari. Varigarista. Ha më shoko, do të zënë gjumi, ha? Ha? Qa Kemi. Mos, me ty. Se me mu që kam unë? A jam... Tash ke kam A pranuar. jam treqën, a? Ha? Tash ke kam pranuar. Po s'ka gjë, po ha tash, se të ka qu zoti vetë. Hajde, po ke emrin Se tjetër po me duket. kërkone, ku ka jeti? Unë jam polake. Polake me flamur shqiptar e flort shqip. Që? 2, 1, 2. Shika. Ta ke, ke burr shqiptar. Jo, e kam pas. O sa keq, pse që ke nda? Po normale, tani me që jam Po live. s'ke lënë ty sot. Ha? Sa kinge kanë, kanë shumë kinge e bukur thëm, si ka mundësi. Të pas ka lënë, Ndahet, ja pa ke lënë tjetër. Normal, ndahet robi, varet nga situata. Sa mirë fol ke shqipen. E normale, e kam mësuar. Shqipëri, e du shumë. Ku jeto ti? Unë jetoj në Gjermani. Mm, shumë bukur. Ke lind në Gjermani apo ke lind në Poloni? Jo, në Poloni jam lind. Jam lind aty, e kam nejt aty, um, mos të rrej një 12 vite? Or vëlla, sa mirë fol kjo shqipen kjo mor vëlla. Po normale. E du shumë, e kam dy bod, dy flamurat e Po kam. mirë tash ti mu, ti mu, më njeh ti mu? Te kam parë, edhe prandaj thash o kuku, i thash ku kam hyrë ke kam pranu. Që ka? Se që gjetja, Mos të ta hangër bëj ty? meme, prandaj thash të flas. A meme, meme varë si sillesh, po u sille keq të marrë që të bëjnë meme këto. Nuk ë, Bëjnë edhe për mirë dhe për keq. nuk shaj njeri jo këtë jo. I sa jeni hyrë edhe ju tani, a tani keni fillu edhe ju me hy mua, tani nuk fleni ju, a? A këtë fol me komentues. Dawajcie trochę, dawajcie, pomóżcie mi trochę, za chwilę będzie pewnie, będziemy walczyć, także może mi się uda, ale on jest mocny, słuchajcie. Ti ka mundësi ju polakët shu, jeni femra kështu si përshtatni pak me shqiptarët. I keni qef. Jo, nuk përshtatemi fare sepse nuk është Ballkan. Tani në Ballkan fillohet që nga, e po themi, Kroacia. Ndërkohë Polonia është një vend tjetër komplet, nuk është Ballkania. Po, na e boni zoti rres më duku që ta, se fol ka shqip rëpt. Po, Kur vinë të njërat vinë prej jeri, jo që unë. prit sa të shkruan njeri që më njeh mua, po tani me flok zeza, nuk më njohin shumë njerëzit me flok zeza. Hajde e bëjmë lojë, hajde, hajde e A bëjmë ma lojë, njihni s'po mua nesër. nga fytyra? A ma njihni Me nga bukur kanë rëpt të motrat. Me bukur kanë e kështu se sa në foto. Më, më njihni mua nga fytyra? Hajde se para 10 vite kam qenë bjonde. Nuk e di a ma njohin nga fytyra. Shkruani kush jam unë, aha. O, o Mustafa. Ta njerëz jeni E, o zemër, po mos e marr shumë me komentet, po me qa merresh në Gjermani? Unë jam Immobilienmakler, a di që është? Imobiliare, agjenci punoj. Ah, okay, me mobiljet. Por tani e ndroj Ku je ti, zanatin. qa Hmm? Qa vend në Gjermani? Në cilin vend Gjermani? Mun me kufirin e Zvicrës. O, sa larg kanë. A sa mirë, ti Angli, ti jeton në Angli, ti normal që ke larg. Jo, unë jam, ku di se jam në Angli unë? Nuk e një Angli? Pas ke informacion gabum, ke informacion gabum. Unë qa pash, nuk e di ku jeton ti tani, unë nuk e këshqyr kështu, uh, din, nuk e shoh. Ku më njeh ti mua? E, Më thuaj, ha, më shkruaj. si e kemi, Vidal, si të thërras ju unë? Vida Loca. Vidaloka. E, po burrin, për qa veni ke pas për Shqipëni? Malok. Nga veriu. S'pas ka trajtu mirë më duket. Pse? Dukem shumë mirë. Jo Shumë s'ka trajtu mirë ai burri. Shiko, nga që ne polaket e kemi pak karakter egër nga një ana, po themi drejt për drejt. Edhe shqiptarët përshtaten prej kësaj, sepse ne kemi pak egër, do me thonë, ne përshtatemi shumë. E Shumë, sa vjet keni ti lidhën me atë shqiptarin? 13 vjet. 13 vjet, shumë pas ka netër, ta ke fëmijë? Ti kesh me jetë. Faleminderit. Ti s'ke fëmijë? A di, a di. Ja, më shpyet, unë s'kam qenë në i dashurum, le më me pas fëmijë. A dashuria është një gjë bukur, ama s'ke provu. Po se kam provu me ronin jam dashni, pra, dashurom edhe. Taulant. Po di kush do jetë se do ma fitojë zemrën mu. Ha. Sa kam vuj një shkret. Ti ke bu gjithë jetën, normal, po prit, shiko se vjen momentin, vjen. Kam pa do më vjet burg, kam vuj gjithë jetës, s'pa të një femër që të bëjë mund të jetë tjetër njeri. Jo, femra Edhe e pse ke kam dalë prej sa dush. burgut, Shiko, femra e edhe ke pse sa kam dush. dalë prej burgut, E ke kam dalë kam dy muaj se kam dalë. Edhe prap s'pa ndjej atë kënaqësinë, atë lirinë. Se të po gjej një femër se të bëjë mund ndje mirë, mu fut në botë tjetër me ata. Po më ngacmon ai mua, po më ngacmon kastile që t'ja nxjerr nai meme, po se bëj mate se na nxjerri meme. Ta dini, Jo, me s'ka punë meme, po e di njerëzit se kam vujt shumë në vërtetë është. qa të bëj unë ty tani, qa të bëj? Desha një femër që të ma kuptojë hallin ku e kam unë e ku e ka ajo, e të përshtatem me njëri tjetrin. Ku e Pas ke ke hallin? tatuar, pas ke tatuazhe. Po plot, jam plot, unë jam full. Full. Ka në qeflije. Unë e kam qef, e di që është, jo se kam qef tatuazhe me tregu, sepse po kisha qef me tregu do kisha bërë këtë dora që se kam mbaru në fakt, do kisha bërë këtë qafa, do kisha bërë vendi që duket. A ke pjesa? Plot, gjithë andej, E gua. gjithë andej. Mashallah ka. Pas kem duket edhe këtu këtë cica. Jo, s'kam. Duket ajo. Duket? Tani themi drejt, femrat që kanë shumë e kanë nevojë për sutjenat. Tani femrat që nuk e kanë shumë, për çka kemi nevojë për atë? Ej, mos e shani, ëh, se i në qep. Po, e di që është djalë i mirë, po e di, se e din. Po, tani bardh me kerin në live, e dini? Oh, unë du një vajzë të mirë, më se unë shumë djalë i mirë jam, po s'pa e gjej një vajzë të mirë. Po do sillesh mirë, shiko. Se engjëlli rrin në, në qiell, nuk rrin në, si quhet ajo poshtë? Ajo ku është faja, where is the fire? Ja se dolin të zhurmusat, ha, fol. Dolën, dolën, e dëgjova. Kështu ka lezet, thot, po shka ke me këtë vajzën, shka një shumë, thot, bashkë. Kush ka thënë? I shoku. Shiko, ne jemi të dy single, shyqyr, se po s'kishim qenë single, s'do kishim nejtë në këtë orë, në 12 e ca eh, live. Në ferë, Edhe të mund, fix. po ti, pasha zotit kisha pas të ju, si tash isha të marrë me TikTokun. Dhe që tash të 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 bëj izmet ty, të të pastru shtëpinë, të të pyet çfarë do me hangër, çfarë do me pi, të të prek, të të bëj masazh. A ti me gatu? Au, këtë di unë. Çfarë di me Po ty gatu? Kisha po krejt. Nej makaron, nej gjellë, nej pilaf. Mm. Qa kuzhinë e gatu? Qa? Qa kuzhinë e bën më shumë? Italiane, angleze, shqiptare, qa bën? A di me bo bërek? Pukjançe. Pukjançe, që ke kuzhinën? Akoma aty, uh, Hajt na gatush një ditë, në live, në gjë. Po më zemër, i laj enda, as ki pas sot të laj enda. Me lanë enet mua maqina, s'kam nevoj me la enet, veç ma gatu njëri. Se s'kam qef unë shumë. E di me gatu shumë mirë, unë jam profesioniste, por me gatu unë nuk kam vullnet. Zemër, i gatu unë për ty ti vetëm ti jesh më tjera gjona aktive, se për gatim mos tani një ty me laj enda. E kam humbër, ma ndihmoni pak se e kam humbër, po jam kënaq me mua vetë. Zot, shiko si i kam lo. Por sa i kam lo, ti s'beson, nuk kjo s'beson ashtu. Hajde, bëj pak se nuk shoh komentet. Çivi. A s'ke mashinën që lan enet? Pa qa mashine me dorë, aty në thushë që se kena qitë shpi. Ti do ka dhe mashinë, që sa është shpia, shi. Shi se ka Shi bërë. lavatriqin kërëshin në në mos. Pare, shi, shi, shi. Të se Lavatriqin merr një kërëshin në motor. në mos. Të se merr një... Se leni që ai djali, gjithë ai djalë yll, të rinë live natën, më merri me vete për zotin, mos e leni ashtu single. Unë i Për zotin kisha ardhur, kisha ma ka po zoti rris ç'a me bon unë motër, për shpirt kisha ardhur, kisha një të ty. Me deshti. Shi, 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 shi. Ku, ku rrin ti? Ku jeton? Barcelonë. Barcelona, oh, mashallah, mo, ¿cómo estás? Bien. Bien, bien, nuk di me fol no hablo español. Italiano e din? Italisht. Italiano poquito, sì. Poco. Parlo italiano poquito. Ciao, come stai? Bene, tutto a posto? Ciao, dai, Leshi. vai. Parli leshi, Eh. leshi. Anglisht e din Po qa perfekt. po ne? Po fëmina e mon ti apo e më burri? Të dy? Al frangjisht e di mirë. unë. Frangjisht jo, frangjisht e di unë. Qa frangjisht e di ti? Gjuhën. Po gjuhën. Fol pak? Ça va? Bien? Tu fais quoi? Comment tu t'appelles? T'as quel âge? Tu viens d'où? T'habites où? Hajtë se bol gjuhë e di frangjisht s'më pëlqen mua. Kam net 4 vjet në Francë në burg mua, a mjeft ja ke informacion për mua apo s'ke? Merë me këta punë, Unë- thjesht ta futëm e ti Kam për 3 të herë vjet, shoh. kam 3 vjet në TikTok, jam gjithmonë në best, jam number one, Po. top one, I am the best, Unë yes. ndërkohë nuk merrem fare me TikTok, futem një herë për një muaj, edhe që ku kam takuar ty. Pa lidhje. Nuk i taku mu. Ky ky rastisht, te unë. Ra, sa jam fut, për zoti ca sekonda që jam fut, me ke dërgu ftesën. Faleminderit për following, edhe shyqyr që jam të fol shqip. U, sa jeni, hajde ma ndihmoni pak me qenë njët shumë. Mos rini Çfarë ndihmon? Jo, jam të thonë njerëzve. Me Falem. ndihmu qa pra se gati janë ato. Gati, gati për ty, mos ka problem, ose unë nuk vuj për fitimin, e din? Unë fitoj në jetën dhe Jo, po gati jo, qa halli kje, vin ato. Vin, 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 vin. Të më dërgoni edhe mua kështu një kapela. Po, kështu, a je në punë për ditë kështu? Po, normal. Punë për ditë? Shiko, tani ta them drejt, unë dua ta ndroj profesionin. Jo, pa janë zgjuta o çuna, janë zgjuta, femrat janë zgjuta, e kuptojnë shpesh shqipen. Gjuhën, një fjalë në përgjithësi, jo vetëm shqipen. Janë të mençme, i vejnë shumë rëndësi, kurse ne meshkujt, vaj lesh thojmë. Jo, ke gabim shumë sepse shqiptarët që kam njoft unë në Shqipëri duke jetu aty, unë e di që flasim minimum tre gjuha. Janë të fol italisht, italisht, Po më anglisht. thojnë këto o zemër, po më thojnë këto, pse s'bani bashkë ose edhe ti je njeri thotë që mund të përshtatesh me ta, vaj se të kupton kjo ty, ti e kupton ata. Pse nuk bani thot bashkë, po puna është se ti je atje unë jam këtu. Një sekond njerëz, sa jemi njoft, nëse njihemi ashtu, ai ashtu tall, kështu që mos u nxeh një shumë. Unë tu tall. Ai është më i vogël si unë. Po s'ka lidhje, pse më vogël, ti je super kinge. Ti je element femër, shi si ty shkëlqe fytyra. Që qa lidhje ka, pse je më e madhe ti, pse do të me marrë një më të vogël se s'ban unë? Ajo e vogël nëse ka menjen për aventura, për jetë qefi, kurse ti ki kalu ata faza. E, unë e kam kalu, unë e pak pa më shumë e kam. Pse se kam flamurë e Polonies? Sepse nuk e kam vend mo për me bo flamurin e Polonies. Plus, jam rinda aty që ma duhet. Unë du Shqipërinë. Zemra ime është aty Bravo, gjaku nuk kam aty. dashnia nuk njeh moshë, vërtet është. Nuk e njeh moshën. Nëse ne jo zemër, ti mund të bësh për vete, ti mua kupton me takim parë. Mund të futesh në botë tjetër, ti mund të kaloj një muaj që mund të ketë mis. Mund të jetë kanë mis, se pss, më interesant, nuk e shoh, nuk e hedh sytë, e ndjehem mirë me ty dhe pik. Se ashtu fu. Apo jo, si thotë. Ama shikoni, prandaj dua shqiptarët, sepse jeni shumë zgjuar ju. Shumë, gojën e keni shumë tamam për zoti. Po me gojë të marrim qafë me më moda. Me gojën, edhe unë E. kam fillu ashtu të njëjtat, nuk ka një fjalë që nuk e kuptoj shqip. Ma thoni një fjalë që mos e kuptoj. Nuk ta bëj moderator dot tani, sepse nuk e di kush je. Sa gjë o vlla, o ti Flori, o Flori, mos u harxha trurit zoti o vllai. Mos u harxha. Unë shikoj. E. Më fal se tash të ndërpreva, po se sa vjeç je ti se thu jam shumë e madh unë. Më shumë si Qa the ti, jemi Unë kam kaluar prefiksin 30-ën. Po 30 e kam kaluar, si në korrik i bëj, 31. Unë jam pak më shumë. S'ka gjë, mund duke shumë e majshme, shumë e re. Bahem nga nona, edhe nona ka më shumë, po duket më pak, 10 vjet më pak tregon ajo. Ishi pak që ta syzi, ishi pak syzet? Po se shoh komentet. Sytë e kuqe i kam. Shumë e bukur. Ja sytë e bukur i paske. Kuqe. Kur vjen me ata sy, vjen me ata sy ti me t'u afru ti, të shkojnë komplet si njeri. Ush, Kosi në me motër, ma A hangre sot? Hajde përkoj pak parkun se hangre, përkoja. Në jesh të mund kry që tu, që ke pjesë që thonë, kararori. E? Ku ti gjohën, kur mora afrova afër? Të kruhet. Nga shikimi. Shikimi. Shikimi im. Më thonë që kam sytë të djallit. Vërtet? Ja, me ti mund t'jesh engjëll nga mrena, leni që ke nga paraqitja jashtme. Sigurt. Po. Më thonë që kam sy djallit. Po, hajde, ma e di unë, unë jam pak. Pak jam. Prandaj e kam edhe... Ta bëj full, po ta bëj followeri, po ta bëj follower që këtu, bëj dhe ti mu. U më duket se kam unë, apo jo, nuk të kam. Nuk të kam. Kam shumë atë thon, kam Nuk shumë, të kam edhe një dy tre tjera. Nuk të kam follower. Tash mos më ke këtë tjera. Po si ta bëj moderator se nuk di kush je, mo. Jam polake, unë origjinës polake. Mos bë se ti bllokoj njerëzit, mos bë. Jo, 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 E. nuk ashtu, jo, jo, nuk e bëj. Se unë Po nuk e kështu, nuk e a punon kuptoj. gjatë gjithë. A je pronor aty apo punëtore, ke ja firma? Unë jam punëtore, por tani do filloj për pak punën e, e di qa është translator in ke gjyqi? A? E. Kështu që nuk futem më në TikTok se pastaj më shohim klientet e njerëzit nuk mundem, derisa kam mundësi të shfrytëzojm TikToku dhe pastaj nuk mundem më. A. Fol mirë ke gjyqi si pa dhe gjyqi. Fol ka mirë, përkthyse, a je përkthyse ti? Do bëhem për pak se në Gjermani kur ti do të bësh përkthyse për tre gjuha, se unë e kam tre gjuha perfekt në dorë, do të bësh një kështu, një shkollë gjermanishte, që është. Ata e din kush rrin në Gjermani. A 1, A 2, A 2-shi, B 1, B 1-shi, B 2-shi, pastaj më vonë. Edhe unë tani do bëj shkollën 2 muaj e gjys, që ta marr dokumentat që kam për shkollën, edhe Më dhe pse që do të pyet, thosha mos keni ditë pushimi, ale kalon një ditë nga Barcelona. Jo, unë në fakt kam qenë tani në Lisabon para një muaj. Po është Lisbon. Lisabon është Portugali afër aty. A ti mos shkon Lisbon, ti hajde këtu ke unë. Jo, unë Pse? shkoj. Shiko, unë ta them gjë drejt. Kam nejt 12 vjet në Shqipëri dhe unë kam nejt çdo vit në jugu. Kam nejt vetëm aty. Kam nis një herë në Greqi, nuk më pëlqeu, u mërzita, u ktheva në Shqipëri. Vetëm në Shqipëri bëj pushime. Edhe tani biles më duket se këtë vohë, këtë javën që vjen, weekendi do vi në Shqipëri për 3 ditë. Po ti mos ik Shqipëri, hajde më tako mua në Barcelonë. Se jam në Shqipëri, unë jam në Barcelonë, hajde takoj rrinë një ditë unë. Qa bëj një ditë unë, shiko, unë jam shumë vështirë, për me nejt unë një ditë në Hajde më kalon një ditë që keni tra vaj filtra. Mu më duhet aty një, dy javë, sa aty kam qef. Bëj bëj servis vetës. E mos ma futesh pa mua. Shikoni që provon e qasha i djallë për zotin. Mu ma thonjë që je, je djallë, po ai është më keq. Mu më kalon një ditë ne që të bësh në Shqipëri, në Shqipëri ka të takosh. Shqipëri, shkoj me shoqin time i në Shqipëri, ndrim pak, ty pak andej. A shoqja e takoj që këtë ham shorë tu shqysa. Qa do me A, taku jo. në Shqipëri shoqen, Po, do shoqen të aty bëj- e ke. A e disa njerëzve polak edhe gjithë andej kam tregu Shqipërinë, nuk e beson. Shumë njerëzve. Edhe shqiptarët Maqedonisë, Kosovës e kam tregu Shqipërinë, krejtve i pëlqeu, janë dashuru me Shqipërinë. Si unë. Po, shumë e bukur Shqipëria. Janë mos janë dashuru me karin shqiptar, se e kanë karin e mirë shqiptar. Tani ata nuk e di, po dashurohen me shqiptarë, tani dashurohen, tani unë s'kam ç'a me bë. Edhe pak. Ka pak, ka pak kalim dalim në origjinë. E dalë origjinë unë, se unë e gjaku kam aty, tani po i pëlqen ata, tani bukur je një Po, në shpira. motër, jo se karin e shqiptar, të kena karin e mirë, me thonë drejtën në rrugë. Ata e di unë vetë. Jo, me thonë drejtën, të që si kishe me shqiptar, a e kena, që ata se kena, e kena. Prandaj kam qenë 12 vjet. Po, pra, se të ka përqyër kari ti. A ke përgjigje e saktë? A, mos pyet mo. Po, në motër, bra. Mbaroj. Jam shtëpie. Unë jam top one për atë punë, me po temi, në motër harron atë diku, atë tiksi tat. Kam qenë lidhur me polak njerëz, por zoti s'kam qenë lidhur për atë arsye. Ti? A ke po temi dy kape koka jashtë? Edhe një herë, A e ke pa thom temin, më i thom dy kap me koka jashtë. se kuptova tani për zoti. Shif, shif, shife që ta Rambon, Ram, Ramadonin, shife Ramadonin të vija ne, pak me gjuje pak gifte, të gjuje lule, i ke Ramadan gjuje pak lule. Wow, nxehje fa, ma hypi nxehti ke faqa. Dola ma në origjinë, se s'prita ma në rob. Më blazi shpirti, shife kur të vija i gjuje lule tani. Hajde më Ja ky se po gju lule, a shefte se gju lule. erdhi Bruno. Jo Bruno, jo, po jo Bruno, ikni me foton teme, o ti Ramadan. Hajde A ka fut Ramadan. blok. Hajde Ramadan. Hajde Ramadan. Të erdhi. Faleminderit, Kërko. A erdhi? Nuk erdhi, nuk erdhi, Kërko, Po faleminderit. Ramadan, a qave karin, po po shkoj e herë. Kar, tre orë. Ah, më duket se erdhi. Hajde, hajde, hajde. Ja, ky është. Shife pak, klikoj pak foton, klikoj pak foton. Kurva ka në këtë. A shef, ai ai jam unë. Shi, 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 shi. Dy të kap me koka jashtë. Mashallah, thuj, thuj mashallah. Ai ka ikë shumë të iku interneti. Me çunat me ne TikTok është ti që jeni poshtër, di. Mo mos shkruani këta. Ej, E, ju vetëm gjuni. iku interneti rënd. S'keni kështu, jeni gjumë, jeni gjumë krejt, për zotin njerëzit e mi. I që që, jeni gjumë. Hajde rrini gjumë, E, fleni. sa e bukur je rëp të motët. Unë kam qef në motë me pas lidhje me ty. Lidhje direkt. Po rëp të motrat, rëp shtëpie ti ti ja di lezetin gjitha gjanave në këtë jetë. Ke blejtë nazën? Sidomos mu i herë ti ma di hallin këtë nënë motës, unë du i femën të fort, si puna jote nënë motës se të jetë aktive në çdo moment, në çdo sekondë kur ta du unë. A ke blejtë Me me nazën thonë, ti? taman e ke, a ke bë a ke bë tatuazh non stop? Jo, aty jo. Agi. Zane se e ki po, pas për punë. Ta bësh ti. Jo, unë s'më ta po don't stop, unë don't stop të ta bësh ti se në vitë më hyp ti mund, do t'hyp unë ty. Hale dhe i loj tjetër, për respekt shoqënisë. Sa qesh mërzit është Ke shpirt tek unazën. Po ta ble o nas, pas o nas është problem me zemër. Jam romantike, më fal. Po, o nas. Unë jam shumë i dashur me të pas nga afër, kupton çfarë izmeti të bëj. Ti do e di, ti je ti je kështu um, nga je ti, nga origjinë? Nga Puka. Ku, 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 ku. Ti do më buk gati në tavolinë në mëngjes, kafe gati, po të vjen era Po, kafe. bukën, jo, janë ngel, pukjoni, po e, janë pukjon, duj, si është ajo? Duj cop bukë, mas bukë, si e ka ajo? Pukjon, një gjysë buke, Buke. mas buke. Po pra, po pikërisht, do në kafe gati në mëngjes, Jo, unë po du, të vjen era kafe. orë për motër, do në du seks në në motër. Që pik në mëngjes, a? Mas buka apo para buke? Qa? O, mas buke, para buke, s'du mja, a kupton, direkt gati jam unë aktiv. Njerëz e bëjnë. Hajde ma ndihmoni se kjo është më çmend se abasha basha tu kalu muhabet të tjera se më janë prish se e vjef sharacën. E, ma he pak të pak profilin, Le të shoh pak më borë, shif, sharap, si bani marrë. Tami, dziękuję kochanie bardzo. Jesteś ty u mnie, widzisz? Tyle ludzi przyszło. To jest chłopak, który jest bardzo znany i dlatego tyle teraz ludzi, słuchajcie. No, Që ke dziękuję. bombastik kochanie. është shpirt. Djali mirë, a? Rëp të mota. U, sa që është mërzit, në në. U, thënë që je djali mirë. Por, Bruno. djali mirë, karën e madhe. E pa ose e kam karën. O, rëp të motra. E, Shqiptar, unë nuk jam, e, nuk ofendohem. Si shi bëthën, rëp. Si sa të mirë pas ka bëthën në në motër. Tani kam më shumë. Shifo që unë rëp të motër. Sa e gjatë je? 1.75. Po, unë kisha bëthën në shpirt sa Sa që është gjatë je ti? 1.78. U, qa pozicioni, rëp, që ashtu sikur e kam qefën në në motër, si rrikëm rapsht. Ta unë kisha gojën, Po, sa e kesh vesh ka mërzit. takat. Ta kalova. Po, më shpirt, po. Ta kalova po e vesh takat, prandaj se vesh Do takat. bukën në në motër, si që shi si e pas ka muset e barkut. E paska, e paska. Jam shëndosh. Ah, kisha gojën. Është mërzit, o, e kari në në motër. Rri, rri. Rri. Po, të motrat. Pas ke të shumë. Që nga një në në motër. Alo, më në origjina në motër të vdiqa. Atë më shpërthej kajrë. Se jam light. Ha, qa ka aty? Qeni im. Qenë ka shqiptar. Për tokë. Qeni qenë ka shqiptar, prandaj bën ashtu. E ka gjaku shqiptar. Kam shpejt. Ja, dhe s'jeni një fjalë më rëndë. Ah, unë kisha të më zot. Apo vjen në shpirt në Barcelona në mund, se më plasi shpirti që dhe. Jo, shkova në Shqipëri me vjen keq. Tani këtë këtë weekendi shkova në Shqipëri se më ka marrë malli për Shqipërinë. Hajde me ndroj, Barcelona, në më Shqipëri, gjitha ndroj, hajde këni. Ha? Weekendin tjetër shko në Shqipëri. Jo, jo, tani se jam me shoqet, jam ra dakord me, me shoqërinë. Hajde mos fleni gjumë, mos ma hani shumë më shumë. Na? Po marrë po për shihet e egër më në në motër. Qa thu ti duket kjo, bur? Rob të mot. Ama këtë me të pyetër, psa herë ditë kishe desh ma e bon, rob? Me pa qenë me mua, e pjesa kisha kari. Mos s'ma intereson fare, shiko kjo pjesa tani. Unë po them sa herë ditë ishim kanë bar, sa herë ditë kishe desh me ushqime mu, rob. Ma në A brikos, kam për me në në motër. ma në brikos nuk e Po bëj pyes për për mua. një për këtë rrethë. Nuk jam mësuar dhe unë, nuk më në brikos mua, jo, jo, jo. Dhe më qa suadë, shti dhe ka suada, ka palire. Ma, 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 ma. Sa herë kishe ditë, sa herë do më ditë për shembull ma e bon. Të do kisha fut një Am gjon. një Të dëgjoj, po nuk do ta kthej përgjigjet për këta gjëra, se nuk jam për ata punë, nuk jam për meme, për zotin, nuk, jo, A hangsha piercing. jo. Sa të bukur i pas ke bërë të piercet këtë cicët, cicët e ke tuet apo i ke kështu të bëme? Tani, mos hapim shumë tema kështu vërtet, po më vjen Ja, turp. ja, dume, U sa- skuqem njerëz më vjen turp, nuk e di fika unë e këtë live-in. Po skuq është ti, rap te motë ti skuq është kërkon vetëm skuq në karë. Kishi, e ki, ki do që ja shaj për zoti, do ja shaj unë e këtë. Do ja shaj unë e zot atë për zotin. Rap te motë marrova për tjetër vetëm për shpërthoj karën në motë, dhe i ki qi pjellë më me lekë. Çi kap ata janë që tash ato? Janë, a? R. Jo, po. I ki qi në njënë se ty vari karën ke kthej sa. Hajde shpinë të i canë, hajde ta 5.000 lekë. Kjo, pa s'vjen më kurse e mysëm ka nënë motër, është sa katoj. Më orë kjo nënë motër për shtëpi dje si vajza re. Rëpte motin drejt vaj edhe filtra rëpte motra, të shek shumë. Po shkosh për Gjermani. Shko se me kanë 19 vjeçe. Po rëpte motra. Nënë motër. Risia më rëp shtëpi, pa e shur, pa u shur nënë motër, që si jam gjithë i djalë nënë motër, a kupton? Rëpte motra, pa zoti rris nënë motër. E ti prapë se prapë je 1.73, kështu që me mua kur vesh takat nuk Po e një kam. 78. Ti marrin deri këtu kur vesh takat. Një 78 jam rëpte. 58. Kur e vesh takat një jam 1.82. Ti s'ke shans me mu me takat, kur e vesh unë takat ti marrin deri këtu. Nënë motër, shife pra më atlete jam, shife rëpte motrat. Më atlete, shife rëpte motrat, unë prap më i madh se ti jam nënë motër, shife, ai shef atletet. Edhe? Ai shef. A ta them E një shoh gjë atë drejt? nënë morë. A ta them një gjë drejt të shahemi pak. Krejt burrat e kanë ashtu. Mu shetën dy bosh. Krejt burrat e kanë atë që ke ti. Krejt burrat nuk ka burr none që nuk ka atë që të kemi diskambë. Kështu që Nënë motër, e kam nuk e ka pa. shumë diferencë. Prap me pa koka jashtë. Po s'ka gjë, nuk ka rëndësi madhësia. Ç'a keni ju burra me madhësie? Nuk ka rëndësi, o burra. E cilësi. A qase Cilësia. po se pa dhe ma vaj. Ti, mirë, madhësien, mirë se ma nxefe tani, madhësie mund të kesh sa dush, po cilësia na e ke. Hajt. Ha. Hajde hyp sipër. Cilësien do ta ketë një burr. Jo madhësien, se madhësia nuk e ka rëndësi. Ore, edhe cilësinë e kam nënë motër, shi i egrëm. Ke. Pidhin, pidhin e shi i egër. Cilin? Pidhin, më pidhin, tha me shi i egër, thom se ta ndje mirë. Apo Sa me po, shi me ka pra ne cilësi. shko se ke hapur. Ja nuk e duroj atë, nuk e di. S'jam ti pa mërë gjanë që na thot lene, s'jam ti pa s'jam ta vra, këtë pa lidhje. Jo, I është shit më po motër. për zoti e njerëz ju them drejt nuk ndihem mirë me këtë muhabetin. Jo, ma. Pse, nuk pëlqe kari ja. Jo, nuk më pëlqen kjo muhabeti fare, nuk e di. Po, Muhabet kari, pra mu shi. Shiko ta thash unë një herë, ku unë për pak futem punë serioze dhe nuk mundem, këtu kemi shumë shqiptar ku jetoj unë, e din? Edhe Na plasi kari neve se ka shqiptar këtu. Hajde shoqja, do të vdek për pjell plasi kari mu se ka shqiptar Shaj këtu. për pak se nuk e duroj t'ja shaj për pak, po s'mundem, po duroj. Nuk më shaj do në motër, jo. A do me ik, ik. Ik. Po duroj, po duroj. Oh, T'ja shaj, po duroj. Shpërthi kari, motra. Kam 2-3 ditë pa shirët. Që ato cicët i hongë sharp të mos atë njeri kemi pjers. Ujtë ta hongë sharp betën tonë. Duken, ku duken ata, ku duken? Duken ata, duken rëp. Wow! Për zot, shajet. A kisha karin e, a kisha karin e bukur rëp, a e pave? A e pave në foto? Ta që është mërzit është pjerë që ma fjove karin. Ta, ta piv dreqin bart. Mos zoti shoh, se më më afrojnë nga unë. Prit pak. Shive si i tunë, thot. E di, e di, e di. Po tani, E, ha më shpirt. A pa që është herë më kam, të rëbohu. kush? Je qo herë më kam, të shofim, tham, sa e gati je. Unë jam, për gjatë jam, pra nuk më merr kamera, unë jam ma gjatë si ti. Po mi pa qo ja të shofim. S'ka shans. Nuk çohem unë, jam... Ta hongë shagurë. Sa, sa vetlat bukura ka që ftyrë e gërsine. Po rëp të motrat. Po jetë, o jetë hiqe, pastaj direkt në dhe motër. Dy të kap e koka josh, koka kaj, dy koksh. Sa e egër është ai për zotin, je- nuk e di, e di, e di unë. Jegër vdek familja, për kokë familjes që i jegër, po të thëm. Rëp të motra, 3-4 herë i du se s'bëm ditë me bëm me të pas ty. Apo hek filtra, thënë ta, heqi pak filtrat. Apo hek filtra, dili e pa filtra. Unë jam pa Apo makijazh, asë mirë. pa makijazh fare jam. Po mirë hiqi filtra. Fare. Pak e kam. Po mirë, a hiqi pak. Po. A ke gjoksin tanin? Po. Tuni nga që është. Oh, qa gjoksi pas ka rëpte motrat. Oh, shma Nuk jam derë gjoks, jam muskujt, krejt muskujt jam. U, robt e motër, ku shpërthej kari. 20 vjet palestër. Bo, mos, mos e s'futem mu me... Mo, bëje një herë një live tamam. Boje. Okej, drejt. Ke drejt, rob. Bëje një herë Harova tamam. për pjellë. Hajt, pastaj fike me mua dhe shko me... Ja gjoftë e zi, të më thanë ti në shtëpi as pjetën si qose janë të shirat. Po, tani, bo, mos e thaj. Hajde, rob. Ka leze. Hajt se janë plot goca që e di ata Po, pa gocat që futen aty duan shumë kështu me shajt, me bo, me bo të llafet. A Mos. thënë mes kjo re? O ti Lorenzo, po më vdek familja, po nuk e kam shi 4-5 herë më dit, me e shku në karë, desa thoje kjo rob të motrat s'du ma. Ke. Po rob të motrat më vdek familja, po nuk jem porr në starë, më vdekshin rob. Ju them një gjë Vetëm t'jetë unë, një pjellë i gjë. mirë, Ke, ke. T'jetë pjellë i mirë, mos ta ketë mos ta ketë pjellin si shpella riu, ato mos të hyje kari bashkët. T'jetë pjellë se t'jetë pak e ngushtë, ti ta ndjeje karin kur hyn. Se po që pjell vari karin, pjell po set, mos jetë edhe pjell i mirë se s'shijon, qa karin ashtu dy herë në ditë e bën vari karin me hatër. Po se kam qenë vdek familja, më shumë me më thonë bosi që të punë geti, si jam të rrezik, po më dhem pjellja, si jam ku di gjë, më dhem bëtha. Me ke e ke fjalën ti? Për ke e ke fjalën? Më kam me fjalën për një anën, për që kam pas qenë. A për njënën, mamo, mos ma ha shumë e shumë për njënën, shpresoj që e ke fjalën, jo për mua. Edhe Të për ty. futa blok, për të futa blok, sa të jam njoft sot me ty të futa blok pastaj, mos më fol për mua tani. Po ta hëngë shagojën ti jon. Ta hëngë shagojën. Jo, futem por me zoti punë nuk madhe. munde prej punës që të të bëj prap serioze, prap se prap. Këtu kemi shumë shqiptar, mos harroni, shumë shqiptar. E di që shkruani që e dini ku jetoj, kush jam unë, kështu që A plasi kari se ka shqiptar. Ti ka shqiptar. Ka vaj mërë kari se shqiptar që shtu Qa të ke, po kur te mu muhabet e tuaj është në rregull. Qa ke, qa muhabete? Muhabete kari jam të bo muhabete. Nëse më në shoqa ime, qa muhabete je tu bo tani. Kur je tu bo muhabete me njerëzit tu, qa e me bo? Hajde me i thuj ti mos bakat, thuj se s'ki lënë kar pa thuj, thuj, po na pas interesante, thuj, se kur se dim, thuj. Jo, kjo është Hajde shoqa thuj s'ki ime. lënë shofer kamioni, thuj, Kjo pa e është shoqa shpeja ime më që disa shumë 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 më shumë 13 vjet edhe po ma telefonon që ta fik me siguri këtë live-in, po nuk jam Hajde thuj mos bas interesante, thuj, se kur se ke qef karin, thuj. Esterin të lutem, mos ma ashtu mos ma hek ë, atë e din. Ti je tu bo për live që pik në mëngjes deri darkën dhe nuk të them gjë. Kujt i thonë? Shoqës time. Të bën live edhe ajo? Po mos përmendeme, po të përmend ty se po të shkruan ty, të shkruaj ty, të të them ty, ç'a të them. Mirë i the, bravo rob të motra, që ke vajzë drejt rob të motrat, hallot ta po zoti. Shumë mirë i the kurvs. Jo, jo, jo. E tan Po. ditën tan ditën të hangër kar për vete ne bas interesante ty ka hallë se ki marr audiencë dhe i vjen nati. Jo, nuk jam e Dibrës, nuk jam e Dibrës. Është po xheloze. Nuk e di tani, nuk e kuptoj. Oh, është ajo Esteri, ajo kurva, ajo që i thot Gjuni Luan, thot shihem, thot në Mo. treshe. Mo. Jo, Ajo është. jo. Mo. Kur? Ah. Mo. Jo, shoqja ime që 13 vjet. Mo, atë mos e Ka erdhi që tu është, që tu është. Të komentua është. A se gjova kush e di. A që Esteri, që him live. Ta di drejt. Jo, kjo nuk nuk të thot ndonjë gjë, nuk të komenton ty. Kjo është kë unë. Po po thom erdhi si se e pash tu pashallon. Te kam bo model tash va. A drugër, Okej, Krist. vërtet. Është është xheloze se ai sa rrinë, me maksimumi 20 vetëm live e ka Qa ajo. blok e kam, sa ma Maksimumi. thu bravo, qa blok e kam. Nuk ta kuptoj. Qa blok. Mos e rri pidhin fare për ta sa të kesh mu maje me dorë. Apo. Po Esteri, nuk ta kuptoj për zoti që ma fute mua ki ke live jo kështu jo ashtu, nuk e të kuptoj unë asë. Pa je ka Esteri, je ka i kurv TikToku. Jo, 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 jo. Këtë mos e shaj. Po kush, ajo ajo qihet si mush moj, ajo qihet me gifterat, ja kanë i kanë çu, i kanë gjyt Luani, i ka fut gishtat në pjellë me video. Nuk ta kuptoj qa ke tani, nuk ta kuptoj qa ke, nuk ta kuptoj, se po më streson në këtë moment. Se hy një herë në muaj në live edhe nuk të kuptoj qa ke. Jam me këtë djalin tani dhe nuk e di qa Mos e rrit ke. pidhin për atë fare. Jo, jo, mos ma Po mirë, valla, s'mor në gjë për mua, vetëm birra mor ti pif 300. mos ma ofendo vetëm shoqen, se këtë kam shoqen, se ajo mërzitet për mua, por Po se s'jam për mua, po shumë do. Apo jo të mbroj. Sa hanë shokun unë. I bën alarm shumë mark. E lënë se është xhelozo janë në motor. Rob të motor që nge vajzë drejt, rob të motor shumë mirë i the. Ajo rri për ditë në live s'le kar pa thuj në motor për TikTok. Jo, jo, ej. Edhe ty atë mos ofendo vetëm. Vetëm atë jo. Kush, ajo, usha kurva, Vetëm atë motrë mendo. E kam shoqen. Po e kam vitin, e ka pa dhe moderatorin jam, apo jo, Krist? Okej, Krist. jo, së të shoj tarë, të shoqen e vetë. Ishte kurva, ja. E njohin këtë me qëto Esterin, këtë e njohin qëto. I thot, një në gjuni një avion, thot, kalojnë privat, një luan, thot, fus gishtat në pjell. Jo, nuk e bën ajo atë. Kur? Ajo, oh, vërti rëp të motrat. Ku ka femër se s'fut gishtat në pjell? Ti? Ku ka femër thëmë se s'fut gishtat në pjell? Plot, sa dush. Ajo, jo, jo, kurva është Esteri, se e njeh unë. Erdhi ky i travestiti, ik mos i ti shiva rap, erdha tjerë, pjell rap, sa e shumë të ti e qifsha rap. E sa më shpife like, më rau din sa sa hyni ti këtu. Qifsha rap, ti mos komento më këtu. Ah. Them tani si jemi të fol ndaj gjë keq, unë nuk jam të fol ndaj gjë keq, kështu që nuk e di ç'a ndodhi. Po, për zotin. E ngre dhe herë të gjoksin që shtu bën edhe herë. Shikoni, tani ky e ka muhabetin e vet, okay? Unë jam fut me atë në live, por ki ka muhabetin e vet normal për audiencën. Unë tani s'jam të fol gjë keqe, kështu që mos ma Jo, se ti je shumë mos ma shtu, se nuk Bën jam edhe të herë fol ndaj gjë gjoksin. keqe. Bën edhe herë gjoksin që ashtu shtrëngoj edhe herë. Le, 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 se u mërzitë tani. Bën edhe herë, amor, bën se e bësh e bukur. Qa thot, është e stirë? Nuk e di si e ku emrin në modër. Nerdhi ujërët. Qjerë do të më dalë në Se mushë. na mërziti pak kjo situata që ma mërziti mua, sepse i tani normal që do shaje do bëje, sa i kështu ka stilin. Ai, tani. më tare, Për atë u po famshëm, shikoni njerëz. Ba gjelo se një famoze, pa ne. Ai u bë famshëm për atë, për shajtme, për gjërat. Tani u fut me mua normal që do të shaj, do provokoja, jam njësoj ata kap. Ja nuk kam shajtur këtë shtëpisë. Po. Edhe tani Një nuk kam- unë nuk kam aty, domethënë, që nuk një gotë. E, ajo e stire, ajo shoqja jote rri me 20 veta, ti ke 1000 veta në live, i ki shirë, ki shpërthy mërë natë. I ki shkërdhy rëp. Kam 1000 veta për moment. E mbylla unë. Edhe problemi është që unë tani nuk futem me këtë thellë në muhabet, se e di qa muhabeti ka. Një stont, një pójdę stąd. Edhe tani Stege vjetër po Para- lagja o shoku. kush rën të provokimet tani Po lagja si problemi jam vet. mos duke thy kërë po lagja. Duket këta në me Nëse ju Po, ju që ja rëp, mëra audienca mu, ma i një më keq famën. në unë të kam marrë një muj. Ma ke marrë ti më e Nëse ta ju hëngsha vini gojë. nga provokimet e këtij, do me thënë një gocë që si une, ajo do me thënë që bin. Tani unë nuk e bin nga provokimet e këtij, që ose ai më rri me mua 4, 5 live, 4, 5 battle, do me thënë mirë. Apo jo? O rip, e ke 2.8, o rip, je 2.7. Unë të kam marrë Bëj këtë 2.8. njerëzit. Hajde të kam marrë, hajde një, hajde një. E, o shpirt, ama ne të forcoj herë gjoksin. Lem, lem, Shtrëngoj. mos u mërzita me Shtrëngoj herë, këtë, shtrëngoj. mos u mërzita me këtë muhabet për zoti. Pse e më i për zotin? Nie rozumiem, nie rozumiem o co chodzi. Napisz, nie rozumiem. Një rezumi, një rezumi, e. Po psa, sa kohë ke si je beqare? Si je pa lidhje? Nuk është muhabeti që sa kohë je beqare, sa kohë që je mirë beqare, kështu do pyesësh. Po mirë, sa kohë ke se s'ke i mash, po them. Më keni bë me hobi. Atë mos flasim për Ç'do bësh, do me ik apo do me nejt? Do iki se Por po ikë di se kam atë audienca, po ta them përpara. e di, e di, po tani shiko u mërzita pak me këtë shoqen time me këta Po lene me se do fama jo, ato prit me afut Shiko, drejtore di. Problemi është që kur ajo futet nga mëngjesin deri darkë, i shkruan njerëzit e bëjnë muhabete, e bëjnë kontakte gjërat, nuk ka problem. Bravo. Ndërkohë kur futem unë një herë në muaj, kjo ma shkruan gjithmonë jo mos bë kështu, jo mos bë ashtu. Ndërkohë unë nuk jam të fol budalliqe. As me goca nuk do kem live, ju them drejt që me burrat rri ma mirë live se sa me femrat, se femra janë shumë e poshtë, Bravo, femra si Shpirë. gjarpra. Për mu, sidomos për mu janë shumë keq femrat. Okej, bani follower çuna, bani 5000 followers se i meriton. Me mu, Bëni unë 5000 nuk followers. kam, do me thënë, unë e kam dy shoqe dhe kaq. Ju them drejt se femrat janë gjarpra për mua, se janë xheloze, janë krejt çes me kam bë femrat. Dhe unë kam bujt shumë prej femrave, Te nga pjellë në serë, është, po. jo me burrat. Prandaj jam të bë live me burra, jo me femra. Sidomos në Shqipëri kam nejt, edhe shqiptare goca, kanë qenë më mirë si këta jashtme, po Okej, prapë Krist. se prapë me kanë fut fare. Me kanë fut. Okej, Krist. Më kanë bë shumë keq, prandaj rri me burra edhe do Ata rri fus pak, ata fus pak llapën. kujt je të fut. Ata hong shagoj. Ha? Kujt je të fut. Thash puthi pak ty. Oh, shishi sa egër, a po, ve me kapse, sa e bona unë buzën. Po, me ma kafshu buzën, kështë. Po, ja është të bë Bravo, gallat, që- shikoni, ajo është të bë gallat normal tani. Jo, jo, jo. jo. Erdi ke kurva. What? Oh, hi there. Oh my god. Go, go, Habibi, go, please. No, I don't go. No, go, because my girlfriend is jealous, okay? Go, please. Për ti pak, për ti thuj do, ik, thuj mos rri me me, Nie me musi ze mnie burrin. tim. żartować, słuchajcie, ja też sobie z niego żartuję. Thuj pak e zemra, thuj, thuj, ik, thuj mos rri me burrin tim, thuj. Po, thy, hiqe atë gocën. Ja, hij accepteert mij ook, snap je? Dat doet hij toch allemaal zelf. Hey, go, go, please, go. Why do I need to go? If you want to Go, because my girlfriend is not You like and other your girl, is girlfriend jealous. can go together. You can go. Shi kurva, do fam kurva Arabis. You, okay, you like Zebi? Zeb? Mira bona. I give one Zeb for you, big Zeb. Shije gocën. You like Zebi? Mbylle se gjinaf. Mbylle. Po ka arka stile me memora audiencë, oj budallë, Po, ç'a po për mbylle gocën audiencë? se Maar waarom gjinaf. heeft hij mij dan geaccepteerd? Hij accepteert mij. Nuk ik ajo, jo, problemi ç'a dush, nuk ik. To who is he talking, this man? Një ke mok, To një ke who is mok. Dracula talking? Atë gocën. Dracula is talking Ale, ale, to dil prej somebody. saj, I dil, don't dil prej saj, understand. prej ti, bja shira. Po si ik më nënë motër, nuk i kërpshimja. Merë Armandi, merë. Halo, Ajo kanë shqiptare, halo. Shqiptaria, Pse thu halo? po qysh ja je mirë? Mirë, po ti qysh je. Mirë, mirë, jo. Qa po bëni? Që sen balla tuneti, Ku jetoni ju loçka? në Gjermani, Ta fos, ta fos pak i shoqe. shoqja turke, unë e shqiptare, jo. Kush është kjo turke kjo? Kjo e turke. Nasa Semi. Por no? Nasa Semoj. E rrire İyiyim, iyiyim sen? Im çak valla şükür im. Ege baklava elhamdülillah. Oo. Arkadaş. Dukush, dukush po më shkruan, jo, qifsha Mos shkruj, mos Palestinën, lexoj gja, mos lexoj gja, osh. majmuni. Mos lexo komente. Was denn? Er Mos beleidigt, lexo me komente. er beleidigt Palästina voll, aber egal, scheiß drauf. Oj ti. Fol. Alo. Mos lexo komente. Ani, ani. Mos vete lexo komente, ças më shkruajnë as mu këto, po rriset folin llafet pista këto. Mos lexo. E, e Kosovë si je? E Kosovës jam, po. Qafsh me jetë. E ku jeton? E për- em, Hanover, në Gjermani. Hanover, ha? Mhm. Këtë Gjermani këto më burqia nonën, por asnjë si jeton këtë në Bashkë Ey, warum habe ich so viele Zuschauer auf einmal? Gjermanisht, a din më fol. A sa vjet i ke ti loçk? 20 i kam. 20. Hapet ta këshyre fytyrën a 20. A po don me ma pa fytyrën, a? Po normale, të shohim ca kush je kush je. Apo dal me Që fytyrën. unë e borë jam nuk. Atë kam bë varikars. Fuck Israel. E varikars. Ey, warte, warte. Live, nicht, dass ich gemeldet werde. Që e bëj zoni shumë me filtra rëm. Was sagt er? Ta na Qysh? trajni kari. Qysh e bë zoni shumë Pse me po më filtra? shon? Po s'vje marrë ty që bashkë si femën. Se, a ne as vën me bo hajgara? Po ç'a haj kari As kari bën me për bo, haj a? kari. Alle kari. lachen. Do si e Ja, pjell. ja, alle lachen, aber warum? Ich verstehe nicht, warum er beleidigt. A shef më njerëz si e bëjnë zoni me filtra femna. A i ke shumë meshkë Unë për si filtër të femna. femna se kom... Po si e vet filtrin e femnës, ku e ven? S'po di ka hajgare ti valla. Amor Christ. Jo s'ka gjë, jo, se tash e kuptova i gojën. Po që ka qenë është turke? Po që hajgare, që kjo turke është, po? Ja nuse jote. Jo, bre. Po qa e ke, ja hong shapillin. Ku, ku, Allah, Allah. Qa? Wenn Po, hajde ma, se ke nuse, ja hong shapirin e pillit. Das heißt, ich esse seine... Sag ich esse von seiner. Ka na pjellë, Nein. na pjellë mirë, rob. Nxjerrë pak thuj ta shohim pak, se ka na pjellë mirë. Kuku, er sagt, ich möchte dich unbedingt sehen, weil ich glaube, sie hat eine gute Dings. Du Kleiner. Nein, hör auf. Ma hong Po nxjerrë më kas, se do ta shi. Ma hong shkore, ma hong shmuten. Pa unë kisha pjellë, ta fusha llapën pjellë. Buxo, Pa unë ta kisha qifqa dje pjellë. monen, ta qifqa babin. Qifsha modën, qifsha rëp, qifsha racën. Ta qifsha që ke për zemër. Ta qifsha fëmin në bark. Kur ta ma hong bësh. shmut. Ti shkërdhefsha që ke nipa dhe mbes. Ta qifsha familjen. Ta fus karin birë ma hong byth sa ka shmut, qirë. Ma hong shmut. E qifsha rëp karakut. Ma hong shmut. Ale ma pak kar. Ma Ale ma hong pak kar. shmut, ma hong shmut. Ale ta qifsha familjen, ti qifsha rëp, ta Au, qif karin butok. trem, tremam, si qirë. E qifsha racën. I fsha rëp në pjellë. Rapshime, TikToku. Si bën me të qira, Raper ishte me mashkull motorë mirë. Si ja. Si ja. I'm sorry, goodbye. E palu me bo si rëpshim normal. Me bo si rëpshim, si femën, rëpshimi. Vetëm ju Kosovarët i bëni si ta punë, bëni si pjeva. Vetëm ju të Kosovës i bëni shta, bëni si femna. Se ne shqiptarët si bojmë. Vari Karsa. Po që Kosovës jam, qa qa qa, qi qi qi. Pa se vje marrë mërkara. Ata ngulliu. Kuku, kakaka, kikiki, çka çka çka, çku çku çku, çki çki çki. Mais de rien. Hi, Quoi? hi. Non, je fais monter personne, c'est pour ça. Je l'ai pas vu, je regarde autre Ok, vas-y. Ok. Dégage. Du coup, je fais monter. Dégage. D'accord, je sais pas. Voilà. Dégage. Tu peux descendre, s'il te plaît? Je t'ai Ja, accepté nxjerr pour karin që soj në modë duket Po, po, kari jam po. si tre koksh. Jek se po ti qirë. Da fam ti qifsha rëp. Rëp na ke po qatë klevin varem, na ke po në modër. Bashkë të mashit men me hy ma ashajt rëp. Dhe ke po se na mërzit me ta nënë modër për ditë në ta. Na e po se mi qenë fon si ti do thonë. Ti shifsha rëp ty Klaudia, ta shifsha familjen, a ishe shqiptar që kjo? Më po se po të më duk se me kanë fan si ti të rëp. Ata komente, ata më të qira, dhe që si direkt. Po jo, ma, jo, marrë, po, po për ditë e në gjuhë, po musa kam qef muzikë të ditë, me thonë drejtën, po. E ke në gjuhë ti varikarin. Kujtojnë. Dhe këna mirë se pi bar ti bar shta për të motra të knajsh. Se ku s'pi bar se në gjënë. E dile, po. Se, Gjemal King, respekte. Po i ka e pjedhë, rëpsh më tha qa që t'laj se ta qiva motrën. E ka qifsha rëp, e qifsha familjen, qifsha rëp. Qifsha rëp, pjedhë rëp që aftyre. Të qifsha racën bë. O Krist, në qa ora hapet ajo Krist? O ti Gjesi, pse s'futesh më lajk për thëmën? Të ta rras në i këqe bloku, pa unë kisha barkun sa e kam bo. Po lagja, ku di gja ka dalë nga live-i? Ka dalë nga live-i, jo, por api bar, jam marrë për qa bar kari. Edhe bari më duhet, unë pa kemi rrët kari sun pa bar. Hi. Hi, How are you? where are you from, hi? I live in United States and you? Nice city, I am from Mexico. You play one game punishment? Yes, no. What is Si, the no. punishment? I lose, I push ups. You lose, you squat. Okay. What the fuck, Gaines? No. Okay. Yes? Okay, you squat, back. Yeah, you Ten. can. Okay, you know squat, you lose no squat, everybody report you. I come. Chat. Wait, are you gonna request or not? Wait, well, first of all, listen, let me Okay. tell you that you're not gonna tell me what the fuck to do and who the fuck is gonna report my page because I'll get this shit taken. Fuck is your problem? Guys, tap the screen, chat, tap the screen. Hey, Hey, chat, I Ochuna. know him. He's crazy as fuck. I think I battle him. You look familiar. Wait, you're the one. Were you in jail? Before, yes. And you would always go live in jail. Yeah, you know me. Yeah, I think, and then you would always show your thing, right? Your muscles. Yeah, When did you get out? before 2 months. Oh, nice. Guys, everybody, Ah, you know me, huh? you're fucking bald as fuck, Sicario. Go get fucking hair. Seriously. E, e ka erë pshimja, por. E ka erë pshimja, ajo shqiptarja të polakën. Kev, I A mean, duke fol mirë, po pra thot një, thot ke qenë në burg, thot. The stream chat. Four Hey, minutes, Bibi. chat. 4 minutes. Guys, he has a six Ka minute stream. thot No, don't say dy anything, brother. fëmije. You have children, you have kids? Huh? Yeah, I have two. Oh, nice. You are divorced? I'm single, never married. That's great. Just a Come dude. with me, baby. You marry with me. Yeah, okay, marry me. Just a stepdad. I mean, just Of baby course. mama. Ke lanë kartë zio pa ushi. Guys, everybody worked. How do you like that you're free? Good free, yeah, Barcelona. You better be good now. I Guys, have in Barcelona now. yeah, 10 points, chat, 10 points. Thank you guys for the roses. Alex, hello. Guys, 10 roses, chat, 10 roses. Ka që e mija të bëjë skot. 10 roses, chat. Everybody work Do together. mu shi, ja mërë bo, qa mu shi, thot. 13, welcome in, guys. We need 10 roses at 15 seconds. No, I'm not going to say that. Hey, Angel, welcome in. I can't, I don't know how to read that. Putën bythë Milki, po gjujnë i zemër. Are you cousins with Cardi B? What the hell? Të mashtro me I don't lule, even gjujnë i zemër. Look like Cardi B. Guys, everybody work together, chat. 70 people in the chat. Estera ja kurva e hoqi nga live. Mergim të rritë zoti, va. Guys, everybody tap the screen. User, Va, welcome në in. bryth, thot, ke ka kjo firë, thot. Filli mirë, ha? Qifsha rëp, të qifsha fisin. Ha ti qive, e di ta se s'ka për të botën një më, ja. Kara kurva TikTokut, i vdekshi fëmijët në barko sot, ose që i ka. I vdekshi që ata fëmijë që i ka, dy fëmijë që kishte. O zot. Bye. I thashë do të bëj report të 100 po se më dënimin. Ka thënë e parë se të mi 100 pa mirë tiki. Mándamela. Hello. Spanja? Yes, and you? Në Spanja. Tú en España. I Where? viva Barcelona. Ah, Barcelona. Yo Valencia. Valencia? Yes. Larg. 2 orë. Ah, you come Barcelona? Happy birthday. No, it's not my birthday. Ah. You come in Barcelona? Yes. No sé qué ha dicho. ¿Qué ha dicho de Barcelona? Come in Shoko. ¿Qué ha dicho? Go Shoko, Shoko. Choco is party. It's a party. Yes, party. I don't like parties. You not like parties? No. Okay, go in restaurant. What? Go in restaurant. Yes. Restaurant, yes. 4 orë më thotë dëre. Larg. How much is Barcelona you are you city? You city, how much? You city, how much? Esto que está- no entiendo. You live in Valencia. Yes, me live in Valencia. Me live in Valencia. Valencia, Barcelona. Mira, hijo, me estás poniendo, mira. Qif sharët, me qave kare. Da ku. Ta që qejnë lojnë, vlla janë ka ta du me të më gifte. Jam ju qi motra. Kara kurvat. Qa pjellje është ka, po varja marrë karin mërë burë. Që do? Ku s'ka pjell? You from Philippines? Ah, Mexico. Your mother, motherfucker. Ata qifsha mami, ta qifsha familjen. Qif Filipinsja e motrë ta qif. Ha mërë kak, pas ka ra fama. Sheva regards. C'est quoi ça? Oula, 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 oula. Që të dhja, që të amanet. Po i fusim në tjetër. Që kari rëp të modë. Se kua sa tha jo tjetër, që është kjo? Se kua sa tha? Qa rrasë e keqen e në shqiptarë, rëp të modë. Japonia e francezja e zeza. Se kua sa tha, që është kjo? Që jam... E, ja fikse të është në në modë. A do të zonë gjumi që të është. Futu ma delin, ja. Ja bllokun po normal mërë burë. Noizi, ja. Normal se femra shkojnë e vinë në plak se të kesh famë, normal se shkojnë e vinë, por një që s'ka famë. Erika, gjitha ka pas sot i rrisë shoku. Pjedha sa dush. Po se janë këtë njësoj se këmune me ka pjedha si puna jote. Pjedha e parë kanë punë të Ha? Pjedha e parë. Po ka lego por ka famë, normal se do ketë edhe pjedha. Se sa është një bukur është kush di si qa. Ja, bon të drejtë. Apo jo çuna. Ja, bon. Je bë tullas, po je marrë kaq tullas, se i kam flok. Ka. Desha mu qethër, ka rrë mi shkujt ati. Ka rrë mi shkujt ati në në modë për nesër. O Krist, a je këtu Krist? O Krist. Mama, ti voj lata mama, për favor, je picolino. Na këshe pas du t'i rris me qatë polakën në modër. Shihet i egër ajo. Mu së më hak kari mërë burë se ja kam qirë, dhe y, sa jonë. Kush unë rritalli karin që të më lef me to, këtë se më hak kari për të forta. Kuqezi. Hi. How are you? Dama? Yeah, stand up, stand up, baby. Show me something. Stand up, baby. You're in bikini? Never. Yes, you bikini. Show me. I wear very Show me, nice, show me. Stand up. very nice, classy outfits. Stand up, stand up. A pilli mirë rëpqimje. Are you ready to lose the battle? E, go, go, stand up, show me something. Do të lidhë, thot kë. A, marë qifsha, psa më kanë lidhë si puna jote mu. Oh, pjedha, me të vjenë. Please, baby. All right, guys, we gotta beat him. Okay, I gotta going. beat this You man. no stand up. You no stand Ooh, up. that 7-piece is looking mighty fine. Times two, everybody. E shilojnë. We need that. You no that, stand up. 7-piece. How did I already win? You no stand up. Did he leave? E gëna How did I already? Klasi kaj me të pa ty që është tonë, se po ti qirë, rap Lili, Lili. Qa Lili më qifsha ty dhe Lilin. Të drejtë të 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 You win. Hi, where are you from? Hi, I'm from New York. Where are you from? Okay, you are kurva? What? You are kurva. S'e ka qenë. I, ja është tjetra. E ka pas të rris ka sa dush. Që zi. E kam flamurin. Je bo tullac, po, kartullac jam bo. A ke inati ti? Ka me fut mërë burë. A keni ba follower mu? E bë një herë follower kush s'më ka rëp. Ti shoh a ecin followersat? A shkojnë 243.000? Si më bane si ke me lek. O me lek, a hyn a hyn në live ti jo me lek? Jo, më shpërndau live, apo më bëni follow. Follower, thot, je follower më pas ka bo. A hym live apo s'hyn? Po që se hyn, thuj po, që se s'hyn, thuj jo. Jo. Që zi? Shia motrën. Hi. Oj, aj. Hi. How are you? Good, how are you, Zach? Thank you for the Hermie. Where are you from? Indiana, where are you from? India? Indiana. Indiana, where is this Indiana? In the States? Ah, okay. Where are you from? U qatë si ca të rame. I am from Mexico. Oh, cool. Yeah, number one famous in Mexico. You play with me one game, one punishment. Na ka po zoti rris. Wait, what? I lose, I push ups. You lose, you squat. I what? I lose, squat, push ups. You lose, you squat. Nah. Nah. Okay, go sleep baby. Good night. Okay, bye. Që foton si kurve kishte? Edhe sot pa pjedhun. Rëp me qam të pa, me qam të pa puna, më të pa pësqime, rëp. Rëp të mos ka shansë me ne dy ditë pa pjedhun, tre ditë, re. Kë papalje, papalje ka ikë me i burg në në motër. Sa shap mo telefonin me sëni. Po ha pak buk në në motër. Se mos më hajnë të është sa të janë se... Qa s'ka më ka? Mos që e shqi motrën. Ka marrë pak bukur. Si tre bukur, rëp të motra. A s'ka? Na që të vogël. Ha me që jeti? Hello. A je shqiptar, që je? Yes. Po qa ke sa me yes, po e gesh, hajt. Vaj kas. Me, babi. A deri po shkruj të roba. Ha më stalkojmë dik familjen, sa është gjynarë për të motrat. Ja, sa tha punë. Një s'ki vlla, më. Bje ta lexoj, bje, bje son, bje atë. Bje ta lexojmë, se bje, bje. Po është kokë familje se quna aderë që Me qënë pojo, lezo pojo, a klasik, a derë është të modrë se dhe unë. Ta bere me bere. Që mund të ne da të? Po më s'pa me për mis derë, si shive modën, apo. Kajt derë thojnë, apo, e ka por fare kajnë, apo. A e ka për si qive rëpë, apo. Jo, më qa ka nga arë kari. Bje pak djallë, bjere, vari kajnë. Mos marrë mis derë, por se si jonë tani katë. Dhe kështu më di për pule. Pa e di për pule, karin pjell. Qive modën në vlla. E shkërdheve rëp muhabetit. Bje pak djathë, a ka një djathë, karën, as djathë s'ka. Qia modrën pjell, ashtu këna 200 euro, 1200 vetëm laj. Nga 200 euro në me modhe. Pollo, thot është pule. Po se ka pollo këtu. Arza pule, pule, pule. Po kjo se ka të shku me pollo hiq. Ha, hajde, vajde, qa. Po, haje më Në qirë për shkoj me kebab me. Derë jam, po s'ka ne gjë më fa. Në që s'ka në që përsa ha, mërë blank. Ata, nëse, ama o tash shumë fillojmë. Ashtë në rrëbërë. Da, da, da. Ban zoti rrisk. Ban zoti rrisk. Ah, Por vinë të mija, vinë për herë në modë, hapi derën. për atë shpejt. Hapi e rri për shef. Hello. Hello. Hi, I'm doing some battling. Po ja, da. Sa ka të kuar. Can we do battle? Wow. No. What? No mention, no mention. Një të buka thatë. Okay, guys, I'm leaving. Të morë, të morë. Ha, Na pula dhe që të bërë? Po si ka? Ti ke nga ty. Ja me po, pa ka të bërë dhe 80% bëhen Po, fjalë vaj, Britani, po, bëhen po, fjalë për TikTokun. Po, Britan, bëhen fjalë për njerëzit në TikTok. Të të kajnë. Të bën fëmijë, të bën fëmijë. Çfarë bën sot? Në të bërë për së pjështë. Bye. Bëjë në shakë. Bye. Hi. Bye. Armando të zoti. E, ja keni për shqiptar me fut. Ku a Rama? Ku je Rame, ku je qifja familjen? A të vishë është të mishë roqit, të mishë derrin. Hajde fut në një arab, ta kena një. Këtë po shpresën, nisën, Eva, E, jo, Bisha. asë një si me mu gata, se janë zeri ftyrën. Ja heqje filtrat. E pa letra, s'jam t'ja u gju. Ja heqi. A sem të dalë dhonë, pra çuna po dalë juriti i madh i Zot. Kaloni galacionin në motër. Se jam të ikon. Natën, pra. Respekte për gjithë njerëzit e mirë, juriti i madh i Zot. Nasha ju ma vonë po se di. Gjithsesi natën, ju përshëndes gjithëve. Jo, jam të dalë rep të modhe. Dalë mërzit në modhe, as pjell 3 ditë kam pa shi. Po s'di, s'porosisim pjell të vdek familja. Rëp s'di mu më, kam hymi aplikacion të varikari. Janë në fshatra, duan 3 ditë më ardhu. Po jo, rë burr. Ika, hajde, jurit zoti natën. A, qao, natën, natën. A, Qao, natën, natën. a, Qao, natën, natën. a.